Armbushimi i katërditor mes Partisë Socialiste, Presidentit Republikës Ilir Meta ka përfunduar. E mashuranca ka lajmëruar sot se Komisioni Hetimor për shkarkimin e kryetarit të shtetit do të hetojë edhe rastin e dekretimit të Marsida Xhaferllarit. Numri 2 i socialistëve Taulant Balla ka deklaruar se do t'i kërkojë kuvendit që në objektin e hetimit të shtohet edhe kjo shkelje e fundit e kryetarit të shtetit Ilir Meta. Me dekretimin e zonjës Marsida Xhaferllari si gjyqtare kushtetuese, presidenti ka vepruar përtej kompetencës së tij kushtetuese dhe ligjore, duke demonstruar në mënyrë të përsëritur pa përgjegjshmëri institucionale, si dhe duke përdorur në mënyrë abuzive pushtetin që i ka ngarkuar kushtetuta. Balla ka bërë të qartë se mazhoranca nuk e njeh Marsida Xhaferllarin si antare të gjykatës kushtetuese. Unë përfitoj nga rasti t'i kujtoj çdo institucioni qendror në vend të lexojë me kujdes rezolutën e Kuvendit të Shqipërisë miratuar javën e kaluar dhe të punojë për legitimitetin e plotë të gjykatës kushtetuese. Dekreti i Presidentit të Republikës, zotit Ilir Meta, për emrimin e zonjës Marsida Xhaferllari konsiderohet nga ana e Kuvendit të Shqipërisë një dekret i palishëm, sipas rezolutës së miratuar nga Kuvendi. E përpasoj, kushdo që nuk respekton kushtetutën dhe zbaton vendimet palishme, duhet mbaj përgjegjësi që i takojnë. Pas kësaj lëvizje të mazhorancës, afati punës së Komisionit Hetimor për shkarkimin e presidentit Ilir Meta do të shtyhet për 8 dhjetorit, që ishte afati final i vendosur nga parlamenti.